Në qytetin e Korçës, sot është festuar 74 vjetori i çlirimit të vendit nga pushtuesit nazifashist. Festimet ka nisur me ekzekutimin e himnit të flamurit nga banda e qytetit për të vjuar më pas me një koncert festiv, ku fjalën përshëndetse e ka mbajtur fillimisht kryetari i bashkisë Korçës Sotiraj Shfilo, e më pas urimet kanë vjuar nga prefekti i Qarkut Dhori Spirollari, kryetare e këshillit të Qarkut Ana Verushi, si dhe kryetari i Komitetit të Veteranve të Lançit Tomora Sabella. Është gjithashtu sot momentit të kujtojmë padyshim kontributin e rëndësishëm që ka dhënë qyteti Korçës, zona e Korçës në luftën antifashiste nacionale shqiptare. Është nga zonat e cila ka dhënë një kontribut më të madh, duke pasur me mira bie të saj, të cilat u rreshtuan në radhët e brigadave partizane. Lavdi jetës dhe veprës të gjithë atyre partizanëve, bieve dhe bieve që luftuan gjatë luftës të madhe nacional shqiptare. Në emër të Komitetit Veteranëve të Lançit të Bashkisë së Korçës, do të përshëndes dhe të uroj gëzuar festat e mëdha të nëntorit. 28 dhe 29 nëntorit janë dy binjake të historisë lavdisë e krenarisë kombëtare, ndoshta janë larg njëra tjetrës 32 vjet. Ato janë sinonimet njëra tjetrës në mënyrë të pasgjeshme, sepse nuk ka liri e pavarësi dhe anasjellës. Është kënaqësi e veçantë për mua, është nderë që vi të përshëndes këtu në emër të institucionit të prefektit të qeverisë shqiptare me rastin e 29 nëntorit, ditës qlirimit të vendit. Pikërisht në Korçë. Në Korçën që ka dhënë kaq shumë në rrugën e historisë, në rrugën e zhvillimit dhe të përparimit. Është një ngjarje e bukur për secilin nga ne, por çdo shqiptar, kudo që ndodhet, sepse ne jemi të bashkuar, të lirë dhe miq me miq shumë në gjithë anët e botës. Unë sot kam dhënë dhe privilegjin të ndaj me ju këtë çast të gëzimit, që na arriti më shumë respektin dhe mirënjohjen e thellë për Shqipërinë, një vend të lirë që na falën ne shqiptarëve, etnitetin kombëtar dhe na arrin për të qenë shqiptarë. Në këtë ditë janë zhvilluar dhe homazhe tek varezat e dëshmorëve, ku prehen dëshmorët e luftës nacional çlirimtare. Në ritmet e bandës së qytetit, përpara memorialit janë vendosur kurora me lule nga deputetët e Partisë Socialiste, drejtues të pushtetit vendor, prefektura, bashkia, këshilli i Qarkut, organizatat e veteranëve të luftës, universiteti, komunitetet fetare si dhe familjarë të dëshmorëve. Siç është bërë traditë, pjesëmarrësit kanë kryer më pas një ecje përgjatë varezave ku prehen më shumë se 900 dëshmorë, si dhe kanë vizituar muzeun e ndodhur në to, ku pasqyrohet vepra dhe sakrifica atyre që dhanë jetën për lirinë e vendit.